një relief kundërthurën qielli, dielli, rëra, deti dhe pylli, pa anashkaluar klimën dhe tokën. Një vend në Breslonës ku natyra është treguar dorëlëshuar dhe ku njerëzit kanë respektuar ligjet e bashkëruara të saj. Divjaka është ndryruar në një destinacion të përhershëm për shumë vizitor vendas apo të huaj. Në një intervist për Adrianet, kryetari i bashkisë Divjak, Fredi Kokoneshi, ndalet gjatë në punën e bërë gjatë kohës që a i ka drejtuar institucionin e qeverisjes vendore. Ky është mandati i tij i tretë, ndaj ka çfarë të tregoj për këtë rrugtim. Kryebashkiaku thotë se është e rëndësishme të përcaktohen prioritetet, të cilat më pas shndrohen në projekte. Zoti Kokoneshi tregon se janë hedhur hapa të rëndësishëm në të gjithë sektorët, duke përcaktuar bujqësinë si një nga shtyllat kryesore të shtyllimit të qytetit. Siç e keni parë edhe ju, Divjaka ka hyrë në një trend tjetër, dhe kjo vjen për shkak të ideve dhe projekteve tona që në kryeterës, që në mandatin tim të parë, është shumë rëndësishme të caktohen prioritetet dhe zhvillimin e qëndrueshëm të një qyteti. Edhe sot unë flas me krenari, kuptohet edhe me mbështetjen e qeverisë shqiptare, ne kemi bërë hapa shumë të rëndësishëm në të gjithë jetën ekonomike, shoqërore, sociale të qytetit. Duke qenë se është intervista e parë që unë bëj në televizionin tuaj, unë fakt do ju rreshtoj disa nga investimet që ne kemi bërë në qytetin tonë, duke filluar që nga jo që është ekonomia bazë e qytetit, që është bujqësia. Edhe si e tillë, menduam që të përqendrohemi shumë fort te ky sektor, me qëllim që të japim impulse të reja bujqësisë, por pse jo dhe të ulim sadopak edhe kostot e prodhimit, janë shumë të rëndësishme për të ecur dhe për të bërë dhe eksportet. Falë projektit ton të madh të Bankës Botërore, kuptohet që është realokimi i Ministrisë Bujqësisë që ka bërë të mundur në futjen e eficiencë të këtij projekti, ku sot ne kemi bërë rehabilitimin e të gjithë rrjetit të kanaleve të para dhe të dyta ujitse. Pra sot mbulojmë gati 80% të bashkisë me ujë, që është një komponent shumë i rëndësishëm në zhvillimin e bujqësisë. Por duhet të them që dhe janë, siç është ujitja, rol kryesor ka dhe kullimi. Divjaka është hambari i Shqipërisë bashku me qytetin e Lushnjës, kemi një rrjet shumë të madh kanale shkolluese. Edhe aktualisht nëpërmjet ndërmarrjeve që ka bashkia, ne kemi bërë pastrimin e të gjithë kanaleve që kemi në fondin e bashkisë, kanalet e dyta, të koordinuara së bashku dhe me bordin rajonal, ku kemi rehabilituar dhe kanalet e para, po i vim mendim fermerit për rehabilitimin dhe të kanaleve të treta. Pra, jemi pothuajse në përfundim të mbylljes të zinxhirit të dy elementeve, dy komponenteve të rëndësishëm që është bujqësia. Kemi hyrë dhe në cilësinë e saj, që do thotë kemi futur në eficiencë rrugët e parcelave, se janë të lidhura, bujqësia nuk funksionon më vete njëra edhe tjetra të lihet. Edhe kështu që po bëjmë rehabilitimin e rrugëve të rëndësishme të bujqësisë, dhe jemi bashkia e parë që kemi futur unazat bujqësore. Aktualisht, sot kemi rreth 60 km unaza bujqësore, të shtruara me asfalt, ku përshkrojnë tërbufin në qendër të saj, dhe kjo padyshim që është një rrjet urban që lidh njësitë njëra me tjetrën, por rëndësishme është që ne i vim mendim fermerit. Pra, filluam nga gjërat më bazike për të ardhur tek pjesa e cilësisë, pastaj që kemi një plan të miratuar, një plan të përgjithshëm vendor, që është shumë e rëndësishëm për zhvillimin e një qytetit. Ne jemi objektiv se ku do të shkojmë, pra nuk pretendojmë të bëjmë industri të madhe, por qëllimi jonë është që aty ku ka qyteti ka është i specializuar në fushën e vetë, është bujqësia, po vijojmë me ndërtimin e tregjeve të rëndësishme për eksportet. Kemi krijuar hapësira dhe zonë ekonomike me qëllim që t'i vijë mendim ekonomisë tonë bujqësore për ndërtimin
edhe të agropërpunimit, që është objektiv shumë i rëndësishëm në perspektivë, dhe pa dyshim që duhet shkojmë tek ajo që është finale, që është turizmi. Divjaka ka një shtrirje jo të pakët në Bregdet, shkojmë rreth 23 km. Në këtë fush, po qëndrojmë shumë të kujdesshëm, jo sepse ne nuk duam ose nuk kemi patur dëshirën për të investuar, por duke qenë një zonë e mbrojtur, një zonë strikte, edhe po i qëndrojmë si e tillë që ndryhyrje tona të jenë ndryhyrje të mira edhe pa e dëmtuar natyrën. Ne në këtë qytet kuptohet që elementi më të rëndësishëm kemi natyrën, edhe do të presim shumë shpejt ndërtimin e një plani i cili do të jetë një plan sa më lidhje natyrale, jo beton në masiv, s'duhet të paragjykoj zonat e tjera, por mendojmë të bëjmë një zonë turistike ndryshe. Jam në mandatin e tretë, kam patur, është e natyrshme që biznesi të vi të kërkoj, por jam munduar të jem sa më imbyllur në sensin që pa patur një plan të mirë të detajuar të zonës turistike, edhe për ndërtimet e vogla nuk do t'ishte mirë. Pra duam që t'i japim një shtrirje, por dhe i vizion të qartë, jo për veten tonë, por kuptohet që ne duhet shkojmë drejt shijeve të turizmit. Turizmi është global dhe ne nuk mund të mendojmë të bëjmë turizëm me shijet tona, duhet të bëjmë me shijet e turizmit botëror. Rehabilitimi i institucioneve arsimore ka qenë një detyrim ndaj komunitetit, shpreh drejtuesi i Bashkisë Divjak, që e cilëson arsimin një tjetër shtyllë kryesore, edhe për faktin se pas zhvillimit të procesit mësimor, shkollat funksionojnë si qendra komunitare. Komponent tjetër i rëndësishëm në zhvillimin e qytetit, menduam që të fusim, të rankojmë të dytin, por që të gjitha këto që unë do t'ju parashtroj janë radhiten të treja në një start. Është arsimi, është sektori më jetik, është e ardhmja e qytetit, është ajo që unë mendoj që duhet të punojmë shumë fort, me qëllim që të kultivojmë një brez të rritur mirë, pa dyshim, por që kjo ngjizet që nga kopshi, që nga çerdhja kopshi e deri tek arsimi. Këtë kemi bërë, kemi filluar në rehabilitimin e të gjitha shkollave tona. Bile shkollat tona janë, mund të quaja model, sepse vetë lënia e hapësirave, edhe kjo është falë meritë dhe qytetarve, që kanë respektuar me fanatizëm, hapësirat e shkollave janë të pa zana. Edhe kjo në ka bërë që sot projekte tona janë të veçantë. Unë do të dëshëroja që ju pas këti takimi të bënit një filmim në një nga projekte që jemi duke përfunduar, për të kuptuar qartë që vizioni është shumë i qartë. Pra, rehabilitimi shkollave me të gjitha kushtet, fushat sportive, palestrat, ambientet e ndryshme që është dëshira ime, është dëshira dhe qytetarve që ne në çdo shkollë të kemi edhe këto, por të kemi dhe lulet. Është shumë rëndësishme që në përmjet luleve kuptohet që përcjellim shumë dashuri dhe lulja na bën që të çlirojmë dhe shpirtin tonë. Kuptohet që këto shkolla kanë edhe një mision tjetër të rëndësishëm, që do thotë pas orarit të mësimit, shkolla do të kanë destinacionin e tyre për shërbejnë si një qendër komunitare. Pra shërbejnë qytetarëve, i shërbejnë të rinjve dhe të rejave që pas orarit të mësimit të kenë mundësi të argëtohen. Shkollat pothuajse në të gjithë bashkinë janë të ndërtuara të gjitha të reja, janë bashkohore me të gjithë elementë rëndësishëm. Dhe unë shpresoj fort, kuptohet që për mua ka shumë rol të rëndësishëm mbikëqyrja e bashkisë tek pjesa arsimore. Unë jam shumë i kujdesshëm në sensin e monitorimit, bëj takime të shpeshta me drejtorët e shkollës. Edhe jam shumë krenar që gjimnazistët, maturantët që dalin aderojnë në shkolla shumë të mira, por jo këtu, po dhe jashtë shtetit. Dhe ndihem shumë mirë te kjo pjesë. Një poliklinikë e re është treguesi një shëndetësie në shërbim të komunitetit, sipas standardeve bashkohore, vlerëson kryebashkiaku, i cili nga ana tjetër konfirmon se investimet në këtë sektor nuk do të ndalen.
do të thosha dhe elementin tjetër të rëndësishëm që është shëndetësia. Janë tre shtyllat kryesore të qytetit, pra bujësia, arsimi dhe shëndetësia, që janë tre kolonat rëndësishme. E kemi gjetur në një gjendje të mirueshme të gjithë sistemin e shëndetësisë. Në Divjak ka qenë një qendër shëndetësore e rrënuar dhe pa kushte, ishte mizerabël. Kërkoj ndjesë edhe për fjalën, por ishte fakt. E sot kemi ndërtuar një poliklinikë e cila është gjitha e re, është e ndërtuar shumë mirë me parametra, por që kemi futur dhe laboratorin analizave të gjakut. Kemi bërë dhe një projekt tjetër me italianët, nga fondet e qeverisë italiane, smundjet një element shtes tek laboratori analizave të gjakut për shkak të mbartjes së talasemisë, të smundjeve të gjakut. Menduam që të fokusohemi këtu me qëllim që të paraprim të gjithë problematikave që kemi trashëguar. Por historia duhet na reflektoj dhe ne që do të jemi të kujdesshëm sepse ja çfarë ndodh. Pra, është një poliklinikë që i ka të gjitha gjërat, të gjitha elementet që i shërbej sa më dënjësisht qytetit, por pa dyshim që i shërbej dhe zonës turistike. Është 24 orë non-stop, e kemi një rrjetë mirë ndërtuar dhe jemi shumë mirë në këtë aspekt. Qytetari i parë i Divjakës e sheh infrastrukturën të lidhur ngushtë me zhvillimin ekonomik, por dhe më gjërë. Në këtë drejtim, janë realizuar investime të rëndësishme që i vinë në ndihmë në mënyrë të veçantë punësisë dhe turizmit. Ai tregon se së shpejti do të nisë dhe realizimi i projektit për shtëpinë e madhe, siç e quajmë bashkinë. Vim tek infrastruktura, që është një element shumë i rëndësishëm në zhvillimin e qytetit. Kuptohet që plani i detajuar vendor na ka bërë që të detajojmë qartë edhe të kemi një ide të qartë të perspektivës së zhvillimit të qytetit dhe kjo jemi në një fazë sot që unë kemi bërë, do më dhe në qytetin e kemi ndërtuar në një lloj mënyre që tjetë qyteti që ka shëtetore pa fund. Pra, shëtetore tona janë me kilometrët të tëra. Pra, kemi bërë një lidhje harmonike ndërmjet qytetit dhe parkut me plazhin. Pra, po vijojmë nga ndërtimi i qytetit, po dhe po shkojmë drejt të qendrës të turistike. Pa patur një qytet të mirë zhvilluar, kuptohet që pasoj njëra tjetër. Sot jemi pothuajse kemi dy projekte të rëndësishme që njëri ka filluar dhe tjetri fillon shumë shpejt në ndërtimin e një tretës të qytetit Divjakës me gjithë infrastrukturën inxhinierike, por ky projekt është i veçantë sepse përfshin dhe ujërat e zeza. Pra do të kemi dhe përpunimin e ujërave të zeza në këtë segment. Do vijojmë shumë shpejt me ndërtimin e shtëpisë madhe të qytetit që është bashkia, edhe ky është një financim i cili bëhet nga qeveria shqiptare, edhe do të thosha që qyteti arredohet shumë mirë në aspektin urban, por pse jo edhe në aspektin turistik. Divjaka ka një karakteristikë të veçantë që është e ndërtuar mbi vileta, edhe ne këtë tipologji, edhe mbi bazën e kësaj tipologjie, ne ndërtojmë dhe perspektivën e zhvillimit të qytetit. E ka ndërtuar qytetarët e vetë me qëllim që të japin prioritet zhvillimit turizmit dhe këtë do bëjmë. Pra kemi filluar, kemi ngritur grupe pune në bashki për sektore ndryshme për të ardhur në ndihmë sektorit turizmit. Kemi bërë disa projekte, kemi ndërtuar disa shtëpi guest house që kanë filluar të japin produktet e para dhe unë shikoj me optimizëm zhvillimin e turizmit. Është sektori që mendoj do të ketë perspektivë për vendin tonë, por që ne na bën të veçantë sepse turizmi kërkon një pravavi shumë të rëndësishme që ka të bëjë me bujqësinë. Pra te bujqësia jemi në hapa shumë të mirë. Bëjmë bujësi intensive. Sot jemi, po të shikosh në tregun e perimeve, janë kamiona ma une, po jo pak, po me dhjetra që nisen çdo ditë, që shkojnë të gjitha për eksport. Këtë duhet arrim që të gjithë që
Në momenti që ne japim ekonomisë tonë eksporte, do thotë që fusim të ardhura në ekonominë kombëtare. Është për të falendëruar ky komunitet që edhe pse në kushtet vështira, kuptohet që bujësia është sektor shumë i vështirë, por kur nuk të rriqen. Edhe unë nuk gjej fjalë për t'i falendëruar, sepse edhe në kushtet vështira, si që jemi sot në kushtet e pandemisë, kanë arritur të punojnë, kanë arritur të ruajnë distancat, edhe arrin në përmjet prodhimit të tyre të gjenerojnë dhe financa për vendin e tyre. Edhe kjo është për të falendëruar, sepse ne jemi ndër bashkitë që nuk kemi patur raste në kohën strikte të mbylljes, kemi qenë bashki e gjelbër dhe pa dyshim kjo na ka bërë që të jemi në këto nivele sot. Ndër vite Myzeqia ka qenë ambari i Shqipërisë. Zona e Divjakës, e njohur për kulturat bujqësore, është ndruar në mbretëreshën e eksporteve shqiptare. Kryetari Kokoneshi tregon se ky vit i pazakont, si pasojë situatës së krijuar nga COVID-19, nuk e ka dëmtuar prodhimin, i cili ka shënuar rritje, por disa produkte janë shoqëruar me problematika, siç janë çmimet nën kosto. Në të njëjtën kohë, ai shpreh se nuk ka munguar mbështetja për këtë sektor. Mua më bëhet qefi kur e thua është mbretëresha dhe të falenderoj, por që si të gjithë sektorët e tjerë, kuptohet që edhe ky sektor nuk flas nga prodhimi ne jemi në rritje këtë vit. Pra sipërfaqet janë rritur më shumë, rendimentet janë rritur më shumë në produktet bujqësore. Por disa nga produktet bujqësore kanë patur problematika të tyre sepse lidhen me ekonominë bazë që është turizmi, janë restorantet, janë baret, janë gjithë. Pra, nuk kemi një stonim të lëvizjes mallrave, por kemi në disa produkte janë çmimet që nuk janë të favorshme. Kjo e bën këtë situatë pak që mund ta quaja më problematike. Por ajo pjesa tjetër që eksportet janë pa fund. Është ndihma që ne japim në sensin që nuk flas tek shërbimet bazike që e kam detyrim ligjor që duhet t'ja bëj. Masat kuptohet që ne mundohemi të jemi shumë të kujdesshëm për mos krijuar barriera për tregtarët, për eksportuesit. Kjo është pjesa që ne jemi shumë të zhdërvjellët dhe të kujdesshëm. Pra, jemi çdo ditë duke komunikuar me eksportuesit për çdo problemi që ato kanë. Dhe kjo i bën ata që t'jenë në lëvizja t'jetë shumë e shpejt. Unë mbrëm kam dalë në darkë për t'parë edhe për t'komunikuar me eksportuesit, po kur shikoja maunet të tëra që pristin të ngarkoshin, nga njëra anë më bë zemra mal kër e shikoj, por nga krau tjetër biseda ime me ata është që ju lutem ngrini dhe pak çmimin. Por që konjunkturat janë të tilla, se duhet i themi, se jemi në kushtet të veçanta këtë vit, duhet a themi, fermerët e shikojnë dhe janë të vedishëm në njëra anë që ky është një vit i pazakont, që për ata është rëndësishme të dalin malli, të ikin malli. Dhe deri sot, si qepa, patatja dhe sharqini që ka filluar, kanë vijuar eksportet pa fund. Divjaka, e cila gjatë periudhës së izolimit që ndroi zonë gjelbër, mirëpret çdo vit vizitor. Kreu i bashkisë thotë se numri i shtretërve nuk është i lartë, aktualisht janë rreth 600. Ky është një nga faktorët pse turizmi ditor është më i preferuari në këtë zonë. Rëra kurative, prania e jodit dhe kaltërsia e detit mbeten një ftesë e hapur për pushuesit, të cilët në këtë hapësirë mund të shijojnë natyrën në 360 gradë. Parku i ri jetësuar krijon mundësi për një udhtim aventuresk duke shijuar kullën panoramike, pyllin e gjelbruar apo duke vëzhguar larmin e shpendve. Stacioni varkave që shëtisin turistët në lagunën ujore është një nga investimet që ka ridimensionuar këtë sipërfaqe. Të vish në Divjak, zbulon mrekullitë e vendit tonë dhe ndihesh mirë, siguron kryebashkiaku. Divjaka nuk është se është një zonë që ka shumë shtretër, pra nuk ka kapacitetet e Durrësit, të Golemit, të Sarandës e Vlorës. Ne kemi rreth 6 shtretër. Kemi shumë pak, por turizmi në Divjak është i turizëm ditor, që normalisht i shërben në qyteteve që kemi ne afër, Lushnja, Elbasani, e qytetet tjera. Këto një qëndër që kemi shumë të madhe, që është një zonë e cila ka
standardin më të mirë, por kjo gjithmonë varet, është dhunë parë në aspektin pak më të gjërë nga qytete jonë. Nuk besoj që kemi këtë të mirë që këtu natyra është e mrekullueshme dhe kuptohet edhe në përmjet televizionit tuaj që ka një shikueshmëri shumë herë më të madhe, që mund të gjejnë, mund të bëjnë dhe i turizm tjetër, që është turizmi i natyrës. Pra, ky vend, Divjaka, unë them për gjithë Shqipërinë që është mbushur me plot bukuri, por dhe vetë Divjaka këtu që të krijon mundësi që jo vetëm të bësh plazhin ranor, po të vish bësh edhe plazhin e natyrës. Por pa dyshim mund të vish edhe me makinë, sepse kemi hapësira pa fund, të pa zana, që nuk shkojnë, nuk e dëmtojnë të pjesën e plazheve publike. Pra janë hapësirat pa fund dhe ajo çfarë bën të veçantë, është rëra shumë e pastër, përqindja jodit kuptohet që përfshinë në gjithë zonën tonë. Detin e popunojmë dhe kemi bërë pastrimin e gjithë hapësirës nga mbetjet organike, dhe jemi më të përgatitur se çdo vit tjetër. Pra kur një e keqe të vjen, kuptohet që ti merr masat më radikale, më të forta. Edhe unë mendoj që jam në garë me cilin do, por që pa dyshim që do t'i drejtohesha dhe qytetarëve të Durrësit, pse jo, se siç bëjmë dhe ne. E mira është që në këtë vit t'jemi solidarë me vëndin tonë, edhe të lëvizim në të gjithë vijën, në gjithë vëndin tonë, ku ka resurse pa fund për t'i parë. Ka shumë njerëz që nuk i kanë parë dhe nuk i kanë frekuentuar resurset e tyre, edhe pse jo, ne këtë vit duhet i shërbejmë njëri tjetrit. Duhet bëhemi shumë herë më të fortë, si që kanë gjithë vëndet e tjera dhe vëndet e zhvillure e kanë këtë që paranë e tyre në radhë parë e harxojnë në vëndin e tyre, dhe unë do të bëje si thirrje këtë që të bëhemi, si që në momentet saktura jemi shumë kombëtar, por ky është momenti shumë e rëndësishëm. Aspekti financiar dhe ekonomik ka shumë rëndësi për një vend, dhe Shqipëria është një vend i cili ekonominë vetë po e bazon tek pjesa e turizmit, dhe ne duhet patjetër që të dalim, të frekuentojmë dhe të kryejmë sa më shumë shpenzime në vendin tonë. Ne kemi bërë disa projekte të rëndësishme që të vish në Divjak kuptohet ndihesh mirë. Është një projekt që ka të bëjë me shëtitje me varka që janë 5 km brënda ku në këtë kanalet ku shkrijet parku me lagunën, është një natyrë vërtet shumë e bukur, është një natyrë që do thuash që paska dhe në vëndin tim gjëra ka të bukura, është një shëtitore cila është e gjitha në organike, në dru, në zonën e parkut, edhe është kula që është kula 360 grad që ka një panoram të mrekullueshme ku ti shikon jo vetëm qytetin, po shkon dhe pak më larkë. Divjaka renditet në listën e qyteteve si më pak të prekur nga koronavirusi. Në këtë aspekt, Zoti Kokoneshi vlerëson përgjithshmërinë qytetare. Densia ulët e popullsisë dhe hapësira e madhe kanë bërë që kjo bashki të ishte zonë i gjelbër gjatë javëve të izolimit, pa në shkaluar edhe bashkëpunimi midis autoritetit vendor dhe policisë. Po unë do të theksoja që për gjithë qytetet e Shqipërisë kanë qenë të kujdesshëm. Divjaka ka karakteristikën e veçantë sepse nuk ka një dëndësi shumë të madhe, por është ndërtuar mbi 36 fshatra, pra hapësira shumë e madhe. Dëndësia e pakët i ka bërë që edhe ndërgjegja e njerëzve edhe i ka bërë që kjo situatë të kalohet shumë mirë. Edhe për qytetet e tjera, se duhet theksuar që jemi në nivele shumë të ulta në krahasim me vendet e tjera. Kuptohet që tani hapja, unë do të mendoja që ishte e pritshme, sepse tani edhe lëvizje, dhe unë këtu qarkullojnë jo vetëm nga brenda vendit, por edhe nga jashtë vendit, sepse është vend që eksportohet. Edhe janë pak raste, janë tre raste që kuptohet që kanë ardhur nga spitali, por që edhe ato tre rastet janë të izoluara dhe nuk na kanë krijuar një problem të madh. Është ajo çfarë në bënd të veçantë, sepse ne kemi një ndërthurje shumë të mirë ndërmjet pushtetit vendor dhe policisë. Pra, kemi ndërtuar një rritë, kuptohet që se cili bënd punën e vetë, por që
shtrira në hapsirë dhe shtrira në fshatra na bën që ne monitorojmë shumë mirë situatën. Pra kemi ndërthurje ndërmjet policisë dhe kryetarëve të fshatrave dhe kjo na bën që ne sinjalin e marrim shumë shpejt. Jemi një zonë pastaj që qyteti është i gjithë i ndërtuar i ri, është një qytet i ri, është një qytet që të gjitha gjërat po i bën tani. Pra që nga qendrat në sheshet, nga shkollat, nga shëndetësia, kemi ndërtuar stacionin e zjarr fikseve ku kemi patur, kemi bler dy makina që janë në qendje shumë të mirë, pra ujë pishëm, nuk ju thash pak edhe për sistemin e ujit pishëm, pra kanalizimin e pishëm, që jemi pothuajse në përfundim të gjithë rrjetit të ndërtimit të ri. Pra, dinamika e zhvillimit në qytet është e jashtëzakonshme, dhe ne nuk shterojmë nga energjitë për të hecur, për të avancuar, dhe ju siguroj që pas pakos dhe shikoni një gjë ndryshe. Duam që unë kam dëshirë që brenda këtij mandatit qytetin ta dedikoj një qytetin luleve, që lulet mos jenë vetëm në një sezon, po të jenë në gjithë sezonin, edhe kjo pastaj pa dyshim që ka një kuptim që me lule ne përcjellim dashurinë tonë, por që presim dhe bëjmë ndryshe duke pritur turist. Edhe është e vështirë se nuk janë qytetet normalisht që kanë problemet atike të tyre sepse duan, është energjia, është dinamika që është shumë e madhe, por kjo është çështje vizioni, dëshire, vullneti, pune. Edhe unë mendoj që kur ka dëshirë vullnet, pa tjetër, edhe me pak financa arrijen gjërat. Kjo në kuptohet që në bas tre mandateve nuk ndjehemi lodhur? Unë nuk ndjehemi lodhur për një arsye shumë të fortë, sepse është dinamika e qytetit që të bën të shkosh pas qytetarëve. Janë qytetarët që nuk shterojnë nga energjitë e tyre, edhe unë mundohem të t'i ndjek, por janë është vetë qytetit që lëviz. Edhe mundohem t'i ndjekë, jam pas tyre, duhet isha pare, por mundohem t'jem afër tyre dhe deri sa ta më kam besuar, pa tjetër që deri në ditën që mendohet që qytetarët duhet më besojnë, unë do t'jem pas atyre, nuk e kam bindje dhe e kam bërë pakt me ta. Televizioni Adrianet është bërë së fundmi pjesë e rrjetit kablor, duke i dhënë mundësi banorëve të zonave, jo vetëm të ndjekin këtë kanal televiziv, por edhe të bëhen pjesë e tij. Duke vlerësuar rolin e medias, kreu i bashkisë Divjak shprehet i hapur ndaj çdo lloj problematike si një mundësi drejt zhvillimit. Njëherësh, ai bën thirrje jo vetëm vizitorëve, por edhe investitorëve dursak të kthejnë syt nga qyteti që ju ofron mikpritje dhe hapësira të shumta zhvillimi. Unë dua t'ju falenderoj që u bët pjesë e qytetit tim, edhe televizionet kupton që lozi një rol shumë të rëndësishëm në promovimin e qytetit. Kuptohet që spotet janë shumë të rëndësishme, por janë dhe financiare. Por ju po më bëni një reklam, kuptohet, pa financat të mdhaja, por që mesazhi që duhet përcjellu në përmjet televizionin tuaj do të dëshiroja njërë në të parë atje ku frekuenca e televizionin tuaj si që është Durrësi që të vinë të frekuentojnë qytetin e Divjakës se kanë për të gjetur një qytet vërtet një qytet turistik, ka ndryshime galopante, ka ndryshime të jashtëzakonshme dhe do të dëshiroja fort që të vinin jo vetëm për plazhin, jo vetëm për natyrën, por dhe për peshkimin, sepse është një zonë që ka ligatinat, ka vënde pa fund për të peshkuar. Edhe dursakët janë të tilë, sepse unë kam disa miqë që janë të pasionuar pas gjuhëtisë peshkut, është sport shumë i bukur, dhe për gjitha ta që në përmjet televizionin tuaj që në shikojnë, pa tjetër që mund të hynë në webin e bashkisë Divjakës për të parë se qëfar punët mrekullueshme kemi bërë. Jemi, është një qytet që është mikpritës, janë njërës dashamirës, janë njërës që rralë mund t'i gjesh, jo sepse nuk kanë në Shqipëri, por që bëjnë një punë me një sakrificje zakonshme që është bujësia, që nuk të rriqen kur, edhe vetëm për këtë fakt kuptohet që edhe për të parë dhe bukurit, pa tjetër që janë pa fund,
të vinë të frekuentojnë qytetin e Divjakës. Ja, bashkia është në dispozicion çdo ditë në krimin e kushteve dhe elementeve të tjera pozitiv për t'i ardhur në ndihmë. Ju falenderoj patjetër në jo vetëm në emër të bashkisë, por në emër të gjithë qytetarëve të Divjakës që bëjnë pjesë e zhvillimit të qytetit tonë. Do jemi të hapur për diskutuar në çdo detaj, jam i hapur për diskutuar çdo problematik, kam qenë i hapur dhe do jemi i hapur për çdo projekt dhe për çdo lloj aludimi që mundet të kemë. Unë e dua këtë pjesë, sepse kjo më na ndihmon që të gjithëve, që ne të ecim përpara dhe i bëj thirrje dhe investitorëve të Durrësit, këtu ka mundësi për të ndërtuar, kryesisht në sektorin e agropërpunimit. Ne kemi rreth 5 qendra ekonomike që kanë mundësi për të zhvilluar dhe për të ndërtuar. Jemi të hapur patjetër, nuk ka barriera për investime në pjesën e sektorit bujqësisë. Është një sektor që po rritet çdo ditë, eksportet vijnë duke u shtuar. E rëndësishme është që ne nuk punojmë vetëm në sezonin e beharit, por ne punojmë në 12 muajt e vitit. Pra dinamika e zhvillimit bujqësisë dhe potenciali shumë i madh njerëzor që ka ky qytet i krijon mundësi që ta shikojmë me prioritet të sektor kaq të rëndësishëm. Divjaka, e rrethuar nga gjelbrimi dhe kaltërsia, po shndrohet në një kompleks magjie. Nga laguna e Karavastas te plazhi, jeta banorëve punëtor, bujqësia, peshkimi, deri te lulet shumëngjyrshe që gjithnjë më shumë i gjen në hapësirat publike. Një zgjedhje për të apasionuarit pas natyrës që nuk do t'i zhgënjej, por vetëm do t'i mrekulloj.